Përshëndetje nga Agroturizmi Albania. Ndodhemi sot në kanionet e Nivicës, në zonën e Tepelenës, në fshatrat që fillojnë nga Bënça, Legdushi, Progonati, Gusmari. Kjo pamje që shikoni këtu është Regjini, edhe Nivica, sepse janë që të dy bashkë, janë lagjet njëra tjetrës. Dhe këtu poshtë ndodhet kanioni i famshëm, që është edhe ujvara aty poshtë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube për më shumë video dhe vende interesante të cilat mund t'i vizitoni. Kjo është një pamje e mrekullueshme. E Nivicës dhe Regjinit.